Kur e gjithë vëmendja është e COVID-19, kanabisi po lulzon. Unpublish zbulon shkresën alarmuese të drejtorit të përgjithshëm të policisë Ardi Veliu për shtim të kultivimit të kanabisit nga parcelat deri tek depot e mbyllura. A rrezikon Shqipëria të kthehet shifrave të 2016-s, kur u damkos si Kolumbia e Evropës? Para çdo fushate mbjellje, do dalin personazhe të politikës dhe nxjerrin platforma për legalizimin e kanabisit. Ndërkohë në vend është rihapur debati për legalizimin e bimës për qëllime mjekësore. Politikat për kanabisin mjekësor në Shqipëri janë ndikuar nga interesat e mafjes së marijuanës. Si po ecën ky proces në Maqedoninë e Veriut? Familje mi kishtu në javën e 6, ta suma e 4 javë. Legalizimi i kanabisit, a është Shqipëria gati? Unpublished, e mërkur, ora 18:30.